Përshëndetje mi mbrëma. Unë ndodhem këtu në rrugën Myslim Shyri në Tiranë. Ka rashi sot tjetë. Dhe po ta shikoni, qimentoja e trotuarit shkëlqen. Shkëlqen nga shiu, gjë e kuptueshme. Por ky shkëlqim ka në vetvete edhe një rrezik të madh, i cili është sipërfaqja e lëmuar e kësaj qimentoje, e cila është dekoruar në formë pllake, por që nuk është plak, ku kemi edhe këto gjethet e pemëve sipër dhe bëhet një rrezik rrëshitje për kalimtarët, për këmbësorët, të cilët papritmas mund të rrëzohen, mund të thyen këmbën, mund të ndrydhin këmbët, nëse jesi pak pa kujdes në këtë pjesë. Vëre që kjo është një gjendje e cila është rëndëm nëpër Tiranë, ku hajdutët e bashkisë natyrisht kanë menduar të gjejnë mënyrën më të lirë për të mbuluar këto punime, duke mos kërkuar të japin zgjedhje të cilat do të garantonin sigurinë e këmbësorëve nëpër qytetin e Tiranës. Atëherë, pamjet që shikoni, po të vini me fjalë ta provoni vetë, po një ecje, do shikoni që këtu mund të rrëshjasë shumë kollaj. Mjafton për shembull një ja, si puna këtu për shkak të ja thot avesh këmbën pa kujdes në të pjesën që është e pjerrët, dhe ti mund të rrëshjasësh të thyesh qafën. Kjo është për moshat e vjetra goxha e rrezikshme, të cilat edhe pse nuk kanë shpejtësinë ecje, mund të humbin ekuilibrin dhe të thyen gjymtyrët e poshtme. Po përgjegjësia e pushtetarëve që ju keni zgjedhur dhe aq shumë i keni për zemër, nuk njeh kufi. Që kjo është një problem shumë i vogël, por që ekziston si problem dhe meriton përmendet. Ju përshëndes, kaloni mirë, shëndet.